Dyshimet e tua janë më shumë për vrasje për shkak të denoncimit që ka bërë? Po, për shkak të denoncimit që ka bërë në Tiranë për drogën në mbrojtjet familjes ti. Sepse aty afër, domethënë, zbrazëshin shumë arë. Sa herë ka shkuar në polici, si në Gjirokastër apo në TPL? Për domethënë për 3 muaj që kanë dënjuruar aty mund të ketë marr mbi 20 herë telefonata, qoftë TPL-s, qoftë Gjirokastrës, dhe asnjëherë nuk është paraqitur që policia në vend ngjarje që të vijë dhe të largojë domethënë këta njerëz që zbrazin kallashnikovin tash ditën, tash natën. Kur një familjar është me grua, është me fëmijë, trëmben, bëjen u dion gjërat tjera. Të ka thënë ndonjëherë çfarë i thoshin policisë? Do vim, vetëm do vim. I thoshin, pa, mos u bëjmë rak, do vim, mos u bëjmë rak. Nuk do jedhin më fishek, nuk do... Këta po i thosh policia, nuk do zbrazin më, thosh, të tepelenës, po. Po, situata sa zjati që kjo shkojnë Tiranë? Situata ka zjatu pas një viti, ka marrë kjo telefon Tiranë. Pas një viti, do më thënë? Gjera... Po, pas një viti, do më thënë që nuk e disë nga e qeti numrin e atyre të Tiranës. Po, në Tiranë ku mori? Te SHCBA-ja? Mori atë, po, ata ka marrë në telefon. Dhe pas reagimit telefonatës që ka bërë kjoja, policia Gjirokastrës ka... Para sa kohë ka bërë telefonata në Tiranë? Telefonata në Tiranë më duket se është bërë kohë e fundit para 2 javës, 10 ditë 2 javë, nuk e di qartë. Diku këtu lozë të kaj ditë. 10 ditë më parë, dhe ti ata reaguan direkt, dhe ti erdi policia? Po, ata reaguan direkt dhe kanë vajtë dhe kanë prerë 2 parcela me kanabis në glavë. Jo aty ku ishë në bje, do me thënë nga 20 parcela që nga qënë, janë prerë 2 dhe policar kanë ngrënë në zojtë pjekur dhe mishë qënjë dhe kanë ikur prapë. Sa për sy e faqe, sa për të për medi që ja premne. Ka pasur shqetësime nga ndonjë person tjetër? Shiko, shqetësime të themi që të vi tjetër dhe tani të thotë që mos bëjti telefon, nuk e ti për të. Po nuk ka shqetësime të matë se sa tjetër i 50 metrë nga shpia jote dhe të godasin e kalashnikovë. Kur ai ka fëmijën, ka gruan, ka baktit, ka çdo lloj gjëje aty. Kësh edhe një burr i rritur ka frikë, jo më një fëmijë 5 vjeç. Për çështën e pronave, digjen në 2016-ën. Gjën 2016-ën në më sakt fare në fillim të 2016-ës, ka qenë marsi 2016-ës. Për një gjiton aty do me thënë që jeton, ajo e jema e qunave jeton Gjirokastër dhe djendi jetoj në Saran. Historikisht e kam pasë këtë problem, mos kalot e kjo rrug, mos ne rrujt e kjo cjezën për të pirë. Edhe do me thënë këto ty loj gjërash, po të se bënin debate për ditë. Po, bënin debate, po mund të shkonin deri në vrasje, mund të avrisnin këta qunat e kësaj, qa persona shkanë qënë? Ka pasur shumë, kanë qenë, do me thënë po të se kanë qenë gjëra shumë serioze dhe njëherë do me thënë një qunit të asaj, po thuj se unë ja ka marrë spaton a dora, sepse u bën gjërat shumë keqë. Policia ka ardhur aty jarë, për të qështje ka ardhur njëherë policia në fund të prillit ka ardhur, dhe ka thënë që mos kjo është qezma e fshatit, do marri kush do ujë këtuja. Edhe për qezmën, edhe për qezmën dhe për rrugën. Po, për qezmën edhe për rruga. Ajo është një rrugë fshatit që kalojnë gjithë, edhe qezma është e fshatit, si që thosh kërë plaku i fshatit atje. Dhe sa këta tani e doni që ta bëni privatën të tyren. Edhe sot po të pjusës në atë fshat qezma dhe rruga atje, që të pjusës janë akoma dhe me thënë të shtetit. Vjeri ka thënë që kjo ka pas probleme me drogën para 2 vitesh. Qëfar probleme është për të më? Po, baba im ka folur. Ishëm, dhe me thënë, nuk është se kishë në një problem shumë të madhë. E si që kishë të në edhe im, dhe me thënë, në vitin 2016, po thuj se vinë të shteti atje shikon të drogën, po është dua ka gjeke dhe vazhdo punën. Nuk është se kishtë në i loj problemi, apo asë mëri me dikë tjetër atyja. Tjesë, dhe me thënë, edhe kjo, dhe me thënë, punë e drogës, që mos e mbilë tokë time, mos e bëjnë tokë time. Unë do mbilë vetë të toka ime, ti bëjtë sa duash të toka jote. Kam mbilur kjo, të toka e vetë? Të toka e vetë nuk kam mbilë, po që kam mbilë, të rrimë shtremër dhe të flasim drejtë. Në 2016-ën, kam bjell, ka marrë edhe shteti pjesën e ti, ma di ka qenë edhe shef komisariat i Akiu. E ka kapur policia këtë ndonjërë? Po, e ka kapur, ka ardhur, ka qenë vetë shefi komisariat i TPL-nës Akiu më pasu dënua pas në 2017 në Vlorë, e transferua në Vlorë, nuk e dim bjemri fikës, kike e flisnin, haki e kisë gjatë. Po, haki e kisë gjatë, do më thënë ka qenë shefi të Belenës 2016, pas e ju transferua në Vlorë, nuk e ditë qa shefi, dhe ka marrë pjesën e tim fund. Haki u shefi policis ka marrë 35 kile në 28 tetor të 2016.
pjesën e tij. Nga kush, nga ky viktima i ndjeri Kunati? Jo vetëm nga ky. Nga të gjithë. Në të kundërtën do ta priste dhe do t'i arrestonte.